you very much for your Falemderit shumë për durimin. I think that we have Mendoj që an enormous kemi dëshmuar kuraj e solidariteti jashtëzakonshëm me Shqipërinë sot. Kemi mbledhur forca dhe jam shumë krenar të deklaroj se kemi arritur të mbledhim për të ndihmuar Shqipërinë për durim të këmbur nga tërmeti e për të ndërtuar veten 1.15 miliard euro sot. Kështu që faleminderit shumë. Falenderit shumë, kjo është një përpjekje e përbashkët. Falenderoj çdo pjesëmarrës, çdo donator që kontribuoi. Ky është një mesazh mjaft i fortë për popullin shqiptar, për të ditur se sa shumë e kemi për zemrën. Kryeministja shpresoj që me këtë do të keni mundësi që të nisni të gjithë gjërat në lëvizje, të nisni zbatimin shumë shpejt, e që të mund të ndryshoni kushtet në teren. E sërish ne jemi aty për ju.